Mbrëm rreth orës 22:30, zyrtarët policor të stacionit policor për mbikëqyrje kufitare Rrugaqef kanë privuar nga liria NF 26 vjeçar dhe MH 18 vjeçar, të dy nga Bojana e Shkupit, YM 27 vjeçar dhe RB 23 vjeçar nga Kopanica e Shkupit, pasi që u është gjetur dhe konfiskuar Mari Uhan. Ata janë ndaluar në komisariate pas dokumentimit të rastit do të vijojë para shtres përkatëse. Djen ora 15:55 në SPB Tetov, një imitur nga përshefca e Tetovës ka raportuar se në rrugën e Lindenit në Tetov, pas një mosmarrveshje të shkurtër është culmuar fizikisht nga RG, i cili ndodhej me disa persona të tjerë, po merren masa në zbardhjen e rastit. Djen ora 14:20 në Siniçan të Tetovës, punonjësit policor të stacionit policor në kamion kanë ndaluar personin II 54 vjeçar nga fshati Bogovinë, pasi që i njëjti është sjellë në mënyrë agresive ndaj policëve, të cilët kanë kryer veprime zyrtare. Ai është ndaluar në komisariat pas dokumentimit të çështjes, kundër tij do të vijojë para shtresë përkatëse. Djen ora 15:40 në policinë e Kostivarit, personi MM 67 vjeçar nga Çegrani i Kostivarit ka raportuar se rreth orës 13:00 në rrugën Goce Delçev, pas një konflikti në komunikacion, është tulmuar fizikisht nga IE, i cili ishte me automjet zyrtar nga sigurimi privat, po merren masa në zbardhjen e rastit. Djen ora 10 në stacionin policor Gallat, personi EI 53 vjeçar nga Vrapçishti i Kostivarit ka raportuar si një ditë më parë, rreth orës 14:15, për shkak të një mosmarrveshje në komunikacion, është ulmuar fizikisht nga bashkëfshatari i tij JE. Janë marrë masa në zbardhjen e rastit, pas së cilës do të vijojë parashtrim përkatës.